Bismillahirrahmanirrahim. Të falemdrojmë Allahu yn, i lartë je ti, e lartë është madhria jote. Ne jemi krijesat e tua, ne jemi pra që na ke krijuar dhe të falemdrojmë çdo ditë, çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje. Allahu te bareke ve teala than Kur'anin e tij famlart Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salat innallaha ma'as-sabirin. Në shumë ajete të Kur'anit haset kjo fjalë, ja ju helledhina amenu, o ju të cilit kini besu. Pra ju drejtuat besimtarve. Pastaj janë shumë ajete për shkak që thotë Allahu në Kur'an, ja ju helledhina amenu, kutiba aleikumus siyam, ja ju helledhina amenu, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ka shumë ajete pra që Allahu ju thotë, o ju të cilit kini besu. Jemi në ajetet Medinase. Pra, njerëzit e kanë pranu besimin, më thonë se ajetet me kose ka qenë për judha për njerëzit me këthyn besim. Pasta njerëzit e kanë pranu besimin, dhe ka fillue, do thot, edhe mendimi, ka evolu mendimi njerëzve, rrëth besimit, dhe ka hy akademia shkencore e besimit dhe studimit besimit. Dhe njerëzit janë njoftu me besimin, e kanë pranu besimin, por tash nuk marran me kaq. Do të thotë që Kurani vazhdon progres njerëzve me u rregullua të gjitha asortimentet dhe të gjitha gjërat për rreth tyre që ata mos me çalun, domethënë, në jetën e tyre. Prandaj Allahu kur thotë ja ju helledhina amenu sta'inu bis-sabri was-salat, po thotë bëhuni të qëndrueshëm bis-sabri was-salat me durim dhe namaz. Po ju thot këtyne njerëzve që namazin kur ta falni duhet keni durim. Mos ta falni namazin shpejt, e para, e dyta, ta falni namazin me përkushtim, me dashuri. Të keni kujdes dhe të keni vëmendje gjatë kohës faljes namazit, pra mos të hutoni gjëra tjera. Ta falni namazin me sinqeritet, me bindje, me përkushtim. Ashtu siç edhe agjërimin që e bëni. Ja ju helledhina amenu, kutiba aleikumus siyam, o ju të cilet keni besu, u bo obligim siyami, argjërimi, pra, për besimtarët është bo obligim namazi, është bo obligim argjërimi, është bo obligim zekati, pra ata që kanë mundësi materiale, pra të gjithë këtyre që ju thotë Allahu, ja ju helledhina amenu, gjithë këtyre që ju thotë Allahu, o ju të cilet keni besu, pra, është një apel për ndryshim, por mu bo ata më të fuqishëm në besim, pra i inkurajon Kurani që ata me konë më të fuqishëm besim. Dhe kjo është për i mirësive të Allahu te bareke ve teala që ata me konë më të fuqishëm besimin e tyne. Dhe kjo është për i mirësive të Allahu që të bëhemi të qëndrushëm. Sta'inu bis sabri was salat, inna Allahe me asabirin. Pra Allah është me durimtarët. Sepse këta besimtarë, për shembull Umeri, kur e pranoi besimin, ishte ende i fuqishëm dhe shpejt vlonte. Por Allahi zbriti hikme, zbriti urtësi në zemrat e tyne, mendjet e tyne dhe i boni ata të sabërli. Ishin shumë të durueshëm pra. Nuk bonin menjëherë do thot konflikt. Ata nuk e shunin konfliktin, pra besimtari e shun konfliktin dhe besimtari e zgjell dialogun. Pra zgjen mënyrën më të mirë për dialogim dhe komunikim që të ndryshoj situata për rreth njerëzve dhe për rreth ti dhe ambientit që e rrethon. Prandaj ja ju helledhina amenu, o ju cilët keni besu, ittaqullah, keni frikë Zotin. Pra, jeni bo besimtar, po tash du të munol. Do më thonë du të munol, pse? E keni marrë këtë amanet, amantu billah, keni besu Allahin. Prandaj, kur ti e beson Allahun dhe bosh mumin, du të me pas kujdes. Pra, du të me konë shumë i matur. Në punët që ti vepran, në punët që ti bën. Pra, ti duesh ke morë një amanet që se ka morë as mali, as fusha, as kodrat se kanë morë këtë amanet, e murë një riu, e murë një riu. Lau enzelna hadhe l-Kur'an ala gjebelin le rajite hu khashjen, mu të sëndi jam një khashjet illa. Pra, si kur ta shihat kodra e dëstruke nga frika ndaj Allahin. Pra ndaj, si kur ti bin të kjo Kur'an asaj kodra e dëstruke nga frika. Kështu që kjo Kur'an që ti
si besimtar e ke marrë, duhet ta mendosh edhe ta artikulosh dhe të punosh sipas mësimeve kuranore. Dhe atyre mësimeve çka Resuli i dashur Muhammed alayhi salatu wassalam na i mësoi përmes thënieve të tij, përmes veprave të tij, përmes të ecurit, përmes të folurit të tij. Ky pejgamber i dashur i Allahut na mësoi se si me u kompletu si besimtar, sepse besimtari flet mirë, besimtari mendon mirë, siç tha dhe pejgamberi i dashur Muhammed alayhi salatu wassalam. Ajaban li amri al-mu'min, inma amruhu kulluhu al-khair. Walaysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. E çuditshme dhe hapiçme puna e besimtarit. Çka flet ai flet mirë, çka mendon mendon mirë, çka vepron vepron mirë. Walaysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Dhe kjo i takon vetëm besimtarit. Askujt tjetër. Prandaj të jesh besimtar nuk është lehtë. Duhet të mundohesh. Duhet të bësh vepra të mira që t'i gëzojnë edhe brezat që vijnë. Duhet të jesh prej atyre besimtarve që Allah i Gjeleshanuhu i ka brumos, dhe më thonë i ka përgatit ata besimtar, sepse këto të mira që Allah i Gjeleshanuhu ja u dha, janë pra nimete. Dhe këto nimete që Allah ja u dha njerëzve, ata besojnë fuqimisht të kallohu që Allah ja u dha këto nimete, dhe janë falenderus, dhe wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, dhe nimetet e Zotit janë të panumërta, na s'muj me numru dhët, janë shumëta pra, dhe gjitha këto nimete që janë të shumëta e numerike, që nuk muj me numru dhët, hana, qili, dili, shpes që fluturojnë në lartësi, gjitha këto të mira që janë për rotull nesh, janë shërbimin e njeriut, po njeriu sa është shërbim këtyre, dhe në shërbim të këtyre të mirave që Allah ja dha, dhe sa njeriu është falenderues dhe sa është besimtar. Sepse besimtari duhet të jetë te biblioteka, duhet të jetë te xhamia, duhet të jetë te fëmia, duhet të jetë te bashkëshortja, duhet të jetë besimtarja, duhet të jetë te bashkëshorti. Duhet të jetë në krye të detyrës, duhet të jetë në mbrojtje të atdhëjut, mbrojtje të tokës ku jeton, vendit, ambientit që na rrethon. Besimtari pra gjithmonë në akademinë e tij, në formësimin e tij, në karakteret e tij, në çdo lëvizje që ai bën, e bën për mirësi, dhe vetëm për mirësi. Allahu ju nderoft me të mirat e ti, ju bekoft Allahu te bereke ve teala, dhe u apranoft Allahu te bereke ve teala çdo vepër të mirë që e bëni, bëjni veprën me sinqeritet dhe pa dyshim, Allahu do t'u apranoj. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Paqja dhe dashuri për ju, selamu alaikum.